Një grup të rinj, të cilët ishin kthyer në tmerrin e karburanteve në Durrës, janë arrestuar nga policia e shtetit. Ata kanë grabitur 3 karburante brenda një muaji. Policia ka arritur të arrestojë 20 vjeçarin Klajdi Pupa, Florian Thanën 19 vjeç dhe ka shpallur në kërkim 20 vjeçarin Bajram Kaumacaku. Kjo është grabitja e kryer në 9 janar të këtij viti nga 3 të rinj. Rreth orës 3 të mëngjesit të së hënës me një makinë tip Golf, ata kanë grabitur njëkohësisht 2 karburante, të cilat ishin përballë me njëri-tjetrin në zonën e Shijakut. Siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, njëri prej grabicëve zbret qetësisht nga makina. Punojnë si afrohet për t'u hedhur karburant, por grabici ka nxjerr automatikun. Menjëherë nga makina ka dalë edhe grabici tjetër dhe i kanë kërkuar punonjësit të çojë te arka e legëve. Pasi shkojnë tek arka, nga makina ka dalë edhe grabici i tretë dhe mendohet se ata kanë marrë një shumë të vogël lekësh. Pasi kanë grabitur njërin karburant, dy prej grabicëve kanë shkuar për të marrë lekët në karburantin tjetër që ndodhej përballë, ndërsa autori i tretë ka qëndruar te karburanti i parë për të ruajtur punonjësit. Gjithashtu, tre të rinjt akuzohen se kanë grabitur edhe një karburant në 12 dhjetor të 2016-s në Durrës, në vendin e quajtur mbikalimi i Flakës, ku dyshohet se kanë marrë rreth 200 mijë lekë të reja. Këto janë fotot e tre të rinjve, Klajdi Pupa, Florian Thana dhe Bajram Kaumacaku, të cilët kanë grabitur 3 karburante. Bajram Kaumacaku ka qenë i dënuar më parë për vjedhje. Të tre grabicit ishin shok të ngushtë me njëri-tjetrin. Dy autorët e arrestuar kanë pranuar grabitjet që kanë bërë dhe kanë shpjeguar mënyrën se si përgatitin ato. Policia ka arritur të sekuestrojë edhe makinën tip Golf pa targa, me të cilën tre autorët kryenin grabitjet si dhe një çantë ku ata fusnin maskën dhe armën.